Dhe në studio jam me Edvin Kullurin, sekretar i marrëdhënieve me publikun Partinë Demokratike. Mirë se erdhën kënaqësi që kam në studio. Ditën e sotme, zoti Basha ka propozuar amendamentet për SPAK-un. Do doja diçka më konkrete në lidhje me këtë. Po, jam bërë katër propozime, mos gaboj. I pari ka të bëjë me vazhdimin e karrierës së prokurorëve të prokurorisë speciale mbas marrëdhënimit të mandatit në SPAK. Mi propozuar që ata të vazhdojnë karrierën e tyre për këtë efekt edhe efektet financiare dhe të tjera në prokurorinë e përgjithshme ose si drejtues prokurorie të rrethëve, pra të keni status veçantë për shkak të një kontributi jo të vogël që po japin për vendin në këtë moment të posaçëm, delikat, të historisë të tyre 33 viteve. Së pari, së dyti, është menduar që të asistohen me staf. Pra, SPAK-u ka një problem sot, ka një problem mbi ngarkese. Edhe për shkak të kërkojnë edhe vetë ata, edhe vetë zoti Dumani në çdo dalje publike që ka pasur, faktën e ka kërkuar këtë. Dhe ne jemi përgjigjur me mbështetjen tonë me këtë propozim, urojmë që të votohet nga palët e tjera në parlament, nëse vërtet janë mbështetës së fondit drejtësi, ndryshe nga shton fakt. Ndryshe bëjnë, por do t'ja lëmë kohë, nuk kemi pse e paraqyjojmë dhe pas ndërri themelimin apo LSI-n që të kenë staf këshilltar ashtu siç funksionon gjykata e lartë kushtetuese. Pra çdo trup gjykuese, çdo kolegj gjyqtarësh ka një ekip këshilltarësh që asiston. Dhe kjo do ishte një, po ashtu një masë shumë e mirë. E treta ka të bëjë me efektivitetin në luftën kundër krimit të organizuar edhe korrupsionit, duke i dhënë disa kompetenca në çështjen e ekstradimeve. Pra që GKK-ja dhe SPAK-u të kenë një rol përveç Ministrisë Drejtësisë dhe Ministrisë Brendshme. Kjo në fakt ka të bëjë edhe me mosbesimin që ne kemi dhe prisi SPAK-u të shfaqur dhe ndërkombëtare tek policia e shtetit. Ka pasur raste që nuk ka funksionuar siç duhet zinxhiri, po themi, i funksionimit të Ministrisë Brendshme, Ministrisë Drejtësie dhe Prokurori. Kështu që për ta bërë procedurat më të lehta, më të shpesha dhe për t'i varur këtë këmbor në qafë që në fakt po e tund SPAK-u, po ta tundi tamam, duhet marrë kompetencat e veta dhe në procesin e ekstradimit persona të dënuar jashtë apo në Shqipëri për krime të caktuara. Të tre janë thelbi propozimeve. Si u duket deri tani ecuria e punës së SPAK-ut? SPAK-i që në momentin që nga sondazhet del mbi 70%, që opinioni publik është i kënaqur me raportin e pritshmërisë që kishte, tregon që po funksionon. Në politikë mirela ndonjëherë nuk ka rëndësi shumë parimet, rëndësi ka rezultati. Arsyeja pse është ngritur SPAK-u për të arritur nivelin e luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, që janë dy gangrenat e mëdha që po e mbajnë Shqipërinë prapë në tranzicion pafund, besoj që është një mision që SPAK-u ka filluar ta luaj si rol. Pra nuk është se mbyllet sot, besoj që është rritur intensiteti, mbas tre viteve të para përgatitore, po themi, edhe kulturore, për ta perceptuar kulturalisht dhe vetë sistemi këtë ndryshim të madh, ka dashur kohën e vetë. Tani, mandati i parë, viti i parë i Dumanit, duket qartë që ka tjetër ritëm. Por çështjet janë të komplikuara, çështjet janë voluminoze, unë si sekretar i përgjithshëm i mbrojtjes po të garantoj që hetimi i çështjeve administrative të korrupsionit dhe pasimi parave është shumë kompleks, nuk janë si çështje të tjera penale. Nuk është thjesht hetim administrativ, është dhe administrativ edhe penal, edhe civil. Kështu që është ndërdisciplinar, me aq kulturë juridike sa ka unë, besoj nga eksperjenca nuk kam pak, si jo jurist. Kështu që në këtë kuptim mendoj që është ecur para. Fakti që ka nervozizëm nga pjesa më e madhe e elitës politike tregon se SPAK-u po funksionon dhe mbi të gjitha ajo që po funksionon për këtë shkak që sapo thash, është që përplasja e Ramës, Berishës dhe Metës me SPAK-un tregon që SPAK-u është jashtë kontrollit të këtyre ose mundohet të jetë jashtë kontrollit, dhe kjo është gjë e mirë për sistemin e balancimit të pushteteve. Ne këtë kemi dashur. Tani ka ngelur hapi fundit i kthimit në normalitetin demokratik, ndarja e parlamentit nga qeveria. Dhe besoj që këtu hym në debati pasaj për listat e hapura kryesisht, votim elektronik, që do të çonin përfundimisht drejt dhe një reformë decentralizuese që është kolona e katërt e pavarësisë pushteteve një tjetrit për të garantuar lirinë e individit dhe të komuniteteve dhe grupeve të interesit në një shoqëri demokratike. E kuptoj, ne dolim të reforma zgjedhore. Se na çon rrjetin logjike le të themi e kundër valës demokratizuese tashmë. Dhe në fakt për të së vërtetës, ju jeni forca që jeni shumë qartë në atë që kërkoni. Kërkoni lista të hapura, kërkoni Shqipëria një zonë, kërkoni vot në diasporës, votim elektronik, numrim elektronik. Këto
katër teza shumë shumë transparente, të cilat dhe partitë vogla i duan e gjenë veten, pavarësisht se mund të jetë në një konfederatë të rreshtuar diku, sepse fillon kjo matematika kush ka bazën, kush prodhon më shumë vota, pse të humbasin vota e tjerë e tjerë. Po gjenë mbështetje, mendoni që në tryezën e reformës zgjedhore do gjenë mbështetje apo politika do ta mbysi pavarësisht se mund të jenë propozime të mirëmenduara? Tani ne në politikë jemi. Jo, gjithë pjesa tjetër, pjesa me cilën ju duhet të bini. Pjesa tjetër ka dy motive. Para punës së Vullneti, arbitrari i Ramës dhe Berishës dhe Metës nuk të çon tek lista e hapura sepse duan të ruajnë pushtetin absolut që kanë brenda partive. Kjo ka qenë tradita e përforcuar nga viti 2008 e pas. E dyta, unë nuk mendoj se ata që kanë kryer një krim janë ata që duhet ta hetojnë krimin. Aq më tepër ta zbardhin. Kështu që marrveshja Rama Berisha natyrshëm nuk mund të ketë dëmi që është bërë nga ta dy persona, nuk mund të ketë ta dy persona si doktorët e smundjes. Ta themi fjalë tjera. Nuk e rregullon makina që e përplas, duhen të tjerë. Kështu që reflektimi i Partisë Demokratike Zyrtare dhe vendosmëria jon, natyrisht e Bashës, si kryetari i saj, i shërben vendit një, i shërben moralit publik, i shërben rikthimit të sistemit aty ku do të jetë norma demokratike praj sa mundet, se sistemi ideal nuk ka, që temi qartë. Ku shërkon utopin mbi tokë, me provuan komunistët nuk ja dolën dot. E bukur ishte ndra komunistët, po e paralizushme. Kështu që, unë besoj që përdesa shumica e shqiptarëve i duan listat e hapura, ka gjithmonë mekanizma për ta zgjidhur. O do zgjidhet në parlament, o pasaj do zgjidhet me rrugë tjera. Një gjë është e sigurt, dy vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme për të zbatuar. Olta Zaçi, kryetari i gjykatës, e thirri vëmendje të parlamentit edhe për çështjen e mandatit Olta Xhaçkës, ka thënë një shprehje të rënd për një sistem demokratik që nuk e kuptoi, fjalë për fjalë po e citoj. Se si mund një parlament mos zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese? Dhe besoj që dhe opinioni publik dhe ndërkombëtarët do kenë besa një qëndrim për të çështje, për të vënë presion të gjitha institucionet që nuk po zbatojnë këto dy vendime shumë të rëndësishme, të cilat në fund fundit ndihmojnë sistemin, ndihmojnë qytetarët, ndihmojnë lirimin e zgjedhjes politike. Pavarësisht, prandaj them, do tezat mund të jenë shumë transparente, mund të jetë edhe populiste, mund të jetë edhe frymëzuese. Jo, populiste janë demokratizuese. Janë demokratizuese. Por a do arrini të imponoheni në tryezën ku do merret vendimi nëse pranojnë apo jo? Nëse kjo ngelet në dorë të Ramës dhe Berishës dhe Metës, nuk ka lista të hapura. Por nëse një pjesë e parlamentit dhe institucionet që janë përgjese, por dhe ligjit, sepse edhe ligji dhe kushtetuta kanë xhepa të qarta që llogaritja e mandateve, po të bazohesh tek vendimi i gjykatës kushtetuese, vetë kushtetuta, vetë KQZ-ja kanë përshtypjen do vihet përpara përgjegjësisë për të llogaritur mandatet sipas parimit listave të hapura. Dhe këtë thotë gjykata kushtetuese. Zbatoni kushtetutën, nuk thotë gjykata kushtetuese, gjykata kushtetuese nuk zgjedh sistem elektorale. Jo, e qartë. Ata thonë, ky ligj, ky kod që është sot, është në papërputhshmëri të plot me kushtetutën. Me votën para përgjyqëse e kanë thënë në dy paragraf hapur dhe qartë. Pra është hequr hersi dhe në fakt i hapet rruga para përqimit. Çfarë do të thonë para përqimit? Që midis Mirela Milori dhe Edvin Kullurit ti duhet zgjedhësh Mirela Milori, sepse ti e pra pëlqen, pra e ke votuar. Jo sepse duhet votosh Edvin Kulluri me që thot Sali Berisha apo Edi Rama. Këta e kanë marrë, të parimin kushtetues zgjedhore kanë kthyer kok poshtë. Kjo do marrin fond. Gjykatën kushtetuese sa të shkojnë në pafundësi, sepse do hapim çështjen gjykatën kushtetuese. Nuk besoj se do shkojnë në besoj të shkojnë në listat hapura, mund gjenë dhe mekanizma që KQZ-ja, edhe KQZ-ja, për mendimin tim, nëse do mendimin tim personal, i ka gjitha mundësit nesër, që të t'i numëroj si pas parimit listat hapura votat. Por kjo do kurajo dhe do... Që zoti Seri Bashi nuk është se i mungon. Jo, ndaj pritet për të parë se çfarë kusht do marrin në qoftë se do të veprohet në këtë që thoni ju, në qoftë se ajo tryez nuk e pranon. Kjo është guri fundit kjo që po them, dua të flas pak për përpara se të shkoj tek Meta, janë dy deputete që kanë në fakt kanë firmosur për çuarjen kushtetuese të mandatit të Xhaçkës, që kanë votuar edhe për amnistinë penale, janë Eralda Bano dhe Oriela Nebia, nuk e di ç'po ndodh me grupin parlamentar që mbështet Bashët tani, me deputetët që mbështesin si Bashët. Besoj që të çosh në gjykatë kushtetuese. Çështja e Xhaçkës nuk është gabim. Në dyta, deputetët janë deputetë partisë, por nuk janë ushtarë binë të kryetarit apo të partisë. Për mua nuk kanë bërë një gabim. Por problemi është që gjuha dhe artikulimi i Zotit Bari, Zotit Berisha, ndaj Partisë Demokratike Zyrtare vështirëson çdo lloj bashkëpunimi.
Dhe ajo që bën me Komisionin e Reformës Zgjedhore, duke e shkelur me dy këmbët vendimin e parlamentit për të kaluar në një format bodrumesh, si ai 3+3-shit, patjetër që ka ndërlikuar shumë bashkëpunimin për hir të opozitarizmit, jo për hir të Lulzim Bashës apo Sali Berisha apo Edin Kullurit. Ky është gabimi që bëjnë këta, se këta sot që flasim luftën e bëjnë me ne, nuk bëjnë opozit. Bëjnë zit, kanë hallin të mundin pjesën tjetër të opozitës. Kjo do t'i çoj keq për kapunat. E kuptoj. Sepse njerëzit e kuptojnë këtë që nuk janë të sinqertë dhe nuk kanë. Deri ku është vija e kuqe për të bashkuar me rithën e lirë? Një vit kuqe ka vendimi i 8 shtatorit dhe rezoluta e 18-vjetorit. Nuk ka vija të kuqe. Të tjera janë gjitha diskutueshme. Por mbajtja e Sali Berishës, kryetar partie, nga ana e gjithë grupimi urrejmë votën e lirë, listat e hapura, është kushti pa negocueshëm. Të tjerat mund diskutohen, patjetër që ne duam opozitën e bashkuar, po një opozitë bashkuar pa principe, pa moral, me inkoherencë, me sjellje, po themi, kundërthënëse, nuk mund të ketë. Megjithatë, për hir të një bashkimi, për hir të maksimalizimit të votës, mendon që mund të lihet përmbas zgjedhjeve një raport, një qartësim final me Berishën dhe një bashkimi të gjitha palëve? Sipari, ne nuk jemi komunistë që të marrim armët e të bashkohemi për të luftuar kundërshtarin. Kemi një eksperiencë keqe nga konferenca 50 e Mukja. Dhe besoj që nuk është pikpamja jonë kjo. Kjo është parti e djathtë, është parti që bazohet disa principe, disa vlera, dhe një nga ato kolona, patjetër që është mbështetur ndaj sistemit drejtësisë, dhe dyta raporti strategjik i patjetërsueshëm me Shtetet e Bashkuara, NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Ti kërkosh sot Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike të shkatroj PD-n për Sali Berishën, është diçka që nuk i duhet kërkuar. Askush nuk mund t'ja kërkoj këtë leadershipit të Partisë Demokratike, sepse i bie që ti kërkosh një diçka të papërgjeshme. Unë jam ndarë me Sali Berishën për tjera arsye, kam qenë dhe 11 vjetor, por natyrisht që këshilla parë që i kam dhënë ditën që është përshtuar Lulzim Bashës, ka qenë doktor Tëriqu. Nuk mund të vazhdosh. Aq më tepër, pastaj konsumi politik, humbja 2013-s, humbja 97-s, tani nuk po flet më njerëj për humbjen e gjithë bastioneve 14 maj. Tropoj, Kukës, Dibër, Shkodrë. Nuk flet më njerëj. E keni dëgjuar që mbajti një përgjegjësi për këtë çështje? Unë është spektakolare. Është nuk di ç'të them, çemër të gjej, ku shoh njeriu që ka humbur me 65 mijë vota në 14 maj në Tiranë, dhe del me flakadan të bashkia. Po pse, bashkin që humbën vota, kujton se e marrësh me duke shtyrë policët, pra a do mbaj një prisi këtu për këto gjëra? Pse e them të, do të thuash ti Basha ka humbur? Po ne s'po themi sot që fitojnë vetëm do të zgjedhjet. A se kemi thënë asnjë ditë, se nuk kemi dalë klasim marrëzia. Apo ja, sot që flasim, ne se nuk e dim që ndodhë. Por, kjo kulturë e mos mbajtjes përgjegjësisë, e rreshtimit të humbjeve, në fakt, me sa duket që ka kultura e profesor doktor Berishës. Nuk pas ka qenë kultura Bashës, sepse të njëjtët njerëz bëjnë të njëjtën gjë, dhe më absurdi aty kush është, që i thon Bashës humës, sapo kanë humbur vetë, dhe kakarisin si gjeni maj pleut. Kjo, Mirela, nuk vazhdon më. Kjo është i teatri i shumtuar, që opinioni publik nuk ta pranon dot më. Ndaj them që secila palë duhet të hyjë zgjedhje me atributet e veta, me programin e vet, me listat e veta, kushtet me i Zoti të marrë sa më shumë vota. Po bëm bashkë, të fitojmë zgjedhjet, patjetër që mund bëjmë qeveri duke nxjerrë jashtë Zotin Berisha. Qeveri për bashkët pa Berishën. Dhe shkurt e fundit, qëndrimi i Metës, akuzat e Metës ndaj Bashës, si u duket? Spari, unë besoj që ta bëjmë dhe qikë me humor edhe për ta shtesionuar. Parula, mos pi malë, bëj palesër, gjë e mirë. Po unë do thosha, mos i bjerë spakut, po bëj palesër. Zotin Meta, si shtetar që ka qenë nivele shumë të larta, në ruaj vlerësimin tim pa tjetër për disa momentet karierës ti, për te isha kas kjo. E kuptoj. Është njëri që duhet të sidhe me tjetër respekt në ligjit. Nuk mund të japin në politikan të nivele këtë model në raport me ligjin. Qa të bëj një njëri që i vën i gjopë 200.000 lekë të dera? Do e agrisi policit së ratë? Qa të bëj njëri që shetë drogë nesër? Nuk e njofë gjukatën, së njofë policin, se për mgodasë rival të mitë e lagja tjetër? Më falë, në këtë sistem do përballesh me drejtësinë, me procedurë. Provoje, i ke të gjitha shkallët, ke 3 shkallë në Shqipëri, ke edhe në Strasburg. I ke të gjitha mundësitë. Por, e di kush problemi këtu, Mirela. Unë vi nga një familje nga të dy krahët e prindërve të mi që
kam pasur bura të shjuar në dy shekut e fundit, patriotë dhe nacionalistë e zonës Labërisë. Mm-hmm. Dhe them drejtën, ne jemi edukuar në familje dhe shumë familje shqiptare, mm-hmm. me idenë që burat e shtetit shkrinë pasurin për vendin. Dhe kjo ka ndodhur në kohën e pavarësisë, për edhe luftit botërore. Okay. Edhe për para, dhe në vizën në kryengritjen të Anzimatit, edhe në lidhjen e Prizrenit, kurse këtu sot po shkrinë Shqipërinë për pasurin e tyre shumë politikanë. Kjo punë nuk vazhdon më. Stop, stop, enough is enough. Unë falenderoj shumë zoti Kulluri, do të jeni gjithmonë mirë pritur në studio, do të kemi rast flasim sepse duket se sapo ka filluar stina në fakt e situatës politikës edhe do të kemi work in progress. Është vërtet, faleminderit edhe një herë.